Çerşi et canim da şuri sam doyeti e untem bayanji anim ne çerşi et canim da şuri sam doyeti e untem bayan Çerşi Udhje dashuri Sa e sa çerşi Udhje dashuri Dashu sos çevşia E uşu dashuria Sa e perdima E skam drithërima Dashu sos çevşia E uşu dashuria Skam pshërtima E skam drithërima Sa e sa qërshi Ishte nat magjike Për mu e për ti Ishte na te pa për ne të dy ne të dy Ishte na te pa për ne të dy ne të dy Sa fort më kam djegu Buzët e saj plot zjarë Si rakia kur pihet për herën e parë Sa fort më kam djegu Buzët e saj plot zjarë Si rakia kur pihet për herën e parë Zjarin që më ndenze Me lodo të fiki Se një jetë e lumë tur zdo
dezake unëti. Se një jetë e ljumtur s'do të aki shim. Unëti. Mirë mbrëma shikues të ndëruar dhe mirë së takohemi në Natën Tribunë, si çdo herë tjetër edhe sonte, për t'ju argëtuar në këtë freski të verës dhe për të parë shumë çka. Ashtu siç e filluam, ashtu dhe do të përfundoj me muzikë, me shumë biseda të ndryshme që ne kemi përzgjedhur t'ju ofrojmë sonte juve përmes kanalit të Tribuna Channel, si dhe shumë çka tjetër. Fillimisht falenderojmë Ardianin që bëri këtë hapje shumë të mirë me muzikë, duke interpretuar live këtu në një studio të hapur dhe mjaft relaksuese të Tribuna Channel. E unë jam pozicionuar tashmë këtu tek shanku mobil i zakonshëm i Natën Tribunë, ku si çdo herë tjetër kemi edhe qëndrimin nga Bonzai që do të na sjell pije freskuese dhe koktej, siç din më së miri ti bëj Bonzai që ka një muaj që është hapur në kryeqytet. Përshëndetje qëndrim, mirë se erdhe. Çka kime na ofru sot qëndrim? Ka për më më pi bakardit, më në ndrezës, shërbetit edhe lojnë. Okej, okay, unë do të qëndroj me ty bashkë qëndrim, do të asistoj pak me mikrofonin, e do të na të regosh që ka po banë, bakardi. Po, bakardi është pak ma special lëruat e në orka të lisit, ose bure, zakonisht. Okay. 30 ml bakardi. Është drejtës përre, moninit. Pra, parashit me pas një shijet të ëmbël kryesisht. Po, këtë koktej. Është gjys lojnë. E shikuesve të ndëruar për t'ju rikujtuar në anën tjetër të studios, është kolegja ime Mirjeta me një mysafire shumë speciale, gjë që këtë pije po e presë për mysafiren tonë, që do t'ju zbuloj Mirjeta pas disa minutash, sa po qëndrimi ta përfundoj këtë koktej magjik të bonzajt. Kjo pjesa atundjes. Pra pasi që kishte akuj, në fund i keni hek. Po shkak nëzë pije. Pjesa e dekori. Pra, ky është kokteli që nga ka sjell... Strawberry? Daiquiri. Okej, falënderit shumë që ndrem. Unë po të lë sërish me vazhdu dhe me dy koktej tjerë për mua për mirë jetën. Këta po e dërzoj tek mysafirja jonë speciale.
Mirëmbrëma dhe nga unë të nderuar shikues, faleminderit që dhe sot po shoqëroheni me natën tribun, do t'ju sillim shumë atmosferë gjithsesi relaksuese dhe freskuese, por edhe të veçantë. Kam edhe sot mysafirën time mjaft të veçantë në të ftuar në pjesën e parë, e që është kjo zonja Elbenita Kajtazi, sopranoja kosovare me shumë suksese ndërkombëtare. Rrugëtimin e saj jo dhe aq të lehtë do të na tregoj së bashku me mua dhe Edirikun që të kemi sonte me ju. Pra Mirjet, është një rastësi sonte, ndëgjuam muzikë të një zhanri tjetër, gjatë kohës sa po bënim koktej tek bonsai, së bashku me qëndrimin kishim muzikë, nëse mund të themi artuese elektronike, tani do të flasim për muzikën klasike. Shumë interesante, nuk e di sa pëlqehet, nuk e di sa mund kemi. Mirë mërëma, fillimesh, mirë se erdhe. Je mirë sa ardhë gjithë dojnë në studio tona. Por para se të njësim bisedan, besoj që është rëndësishme për të përmendur edhe sponsorët e të cilët janë të shumët. Pra, kemi sponsorët tanë që i kemi gjithmonë në studion tonë këtu, duke filluar nga bonsai që na sollën këtë pije dhe për Mirjetën që do të kemi pas pak. Pas bonsait kemi pije tona të përhershme në studion tonë që janë Insomnia dhe Frutavit. Kemi Marigona Music Center, një sponsor tjetër, pastaj kemi American Sport Bar që në kanë sjellur një lojtet interesante pikatët që zakonisht interpretohet në fund të këti emisioni, si dhe për këto studio shumë të rehatshme që unë dhe Mirjet apo besej dhe mysafir gjithmonë dihen si në shtëpinë tyre solës studio. Faleminderit të gjithëve. Pra tërsyet dhe zgjat biseda më shumë se rehatin e kanë. Rehatohemi këtu në këtë studio. Mirë ti kthehemi Elvenitës, mirë se erdhe edhe një herë, faleminderit që gjithë ku të jesh me ne, dhe pse janë ditët e fundit që do të qëndrosh në Kosovë, për ata të cilët nuk e din, Elvenita jeton dhe vepron në Gjermani. Na trego që sa ku po kalon këtu. Kam ardhur, kam mesi kurrikut, diku me 15 duket, edhe prej atëherë jam në Kosovë. Qysh ke kaluar? Edhe vazhdoj të shkoj mbrapa të hanën. Kom kalu mirë. Mirë. Ke pas shumë dasë ma të mështë. Ka pas shumë dasë ma shumë e vërtet. Kom kalu ko me familje kryesisht. Gjithashtu edhe kom studiu gjatë gjithë kohës. Po. E di që jo rastisht e tash në fillim rrugëtimi i sukseseve nuk ka qenë edhe i lehtë dhe jo dhe i shkurtër, ka qenë i gjatë, do të ehti di si arritëm. Unë kom fillu shkollën, dhe më thonë shkollën fillore kom baru në Mitrovic, dhe pastaj kom vazhdu studimet shkollën e mesme, dhe më thonë kom vazhdu tefta ta shko po ashtu në Mitrovic. Prej aty kom marrë në Prishtinë studime në Universitetin e Arteve, pastaj kom qenë pjesë e Filharmonisë Kosovës për disa vite, si studente kom fillu me njerë me punu Filharmoninë e Kosovës, kryesisht që jëmë paracitë si soliste, po edhe pjesë e korit. Dhe pas taj kom pas fatin, me pas shansën me bu audicione në Berlin, ku edhe jëmë pranu, dhe më thanë, në Deutsche Opa, mas pari kontrata ime e parë ka qenë në Deutsche Opa në Berlin. Edhe prej aty mua veç ka vazhdu puna shumë aktive dhe kontrata tjera, në shtëpi tjera operistike, shumë role, bot tjetër, kështu me radhë. Elbenita, qësh është me interpretu muzikën klasike, që zakonisht ju si soprano keni një, të thot një stil me i veçantë, është i kësaj muzike, dhe jo shumë i zakonshëm pak të ndëgjohet të tek ne, dhe pse ka persona që dëgjojnë dhe muzikën klasike? Po dëgjohet edhe tek ne, është shumë e vërtet, salat gjithmonë kur ka pas koncerte në Prishtinë ka qenë plotë, janë i numëri njerëzve që gjithmonë vinë dhe ndigjojnë, janë gjithmonë shumë besnike dhe gjithmonë janë gatit njëjtit, gjithmonë i sheftyrat e njëjta në publik, kurse kësaj përket botës jashme është ndoshta një prej muzikave që dëgjohet jashtëzakonisht shumë. Bilibili e një studim të fundit që e kanë bo, në Gjermani e kanë zbulu që ma shumë shiten biletat shfaqeve operistike se sa të futbolit në Gjermani, se ka jashtëzakonisht shumë teatro, edhe për atë arsye atje ndiqet shumë ma shumë se sa këto. Me interpretu në skenë ose me qenë me një shfaqe operistike është ndjenja më e bukur që unë e kom pas nëjëherë. Për mua është unë e gjej vetën, jashtë zakone shumë, me vej shpetë ku në roleve të ndryshme gjatë gjithë kohës, me qenë dikush tjetër, zonat, është shumë interesant. Sa role deri tani atë kujtohen e ke luajtur? O, zëtë nuk e di numrin, po e di që prej që kom shku, kom pas afër 200 shfaqe operistike, shfaqe, jo koncerte, vetëm shfaqe, po role të ndryshme,
më i vetan diku 20 role ndashta ndryshme deri tash, po ato përsëriten, edhe ka ndodhur që me një rol kom këndu diku 5 shfaqje, 20 shfaqje, varet sa herë përsëritet. Përgatitjet cilat janë që do duhet çdo herë ti bësh para se të dalësh në një koncert apo në një shfaqje? Unë kur kom shku në Deutsche Oper, kom fillu mas pari me mësu gjute uja, anglishtën e kom folë shumë mirë, gjithmonë jo, po prej shkollës fillore, pastaj kom fillu me mësu gjermanishtën, italishtën edhe frëngjishtën. Përgatitjet janë shumë aktive, do shme qenë jashtë zakonisht shumë punëtore dhe gjithmonë një hap me punën për ndryshe shkilësh, për shkak se Deutsche Oper është sikur një lloj fabrike edhe ka jashtë zakonisht shumë shfaqje. Nuk është vetëm ajo, po janë gjitha teatrët gjermane. Kom pas trajnira të ndryshëm, trajnira të gjuhës italiane, gjermane, dirigjenta ndryshëm që kom punu me ta, pianista ndryshëm, prej ma të famshme në botë që janë, edhe në atë mënyrë përgatis një rol. Deri kjo është vetëm përgatitja një roli, kurse për para shfaqës, gjithmonë flaj shumë gjatë, ajo është shumë e rëndësi për mu, me pas faleminderit shumë, me pas gjumë të mjaftushëm, hashën detshëm, edhe vokaliza gjithmonë një orë për para se me dalë s'kje. A është të vërtej që mjolta edhe të kusht e vesë është një rapë? Pej produkte, përruajt e të zërë. Po, që që mirë jetë a mjolta është e mirë për gjithka, për shëndetin. Këtaj përket këndimit, nuk më i me thanë që më kanë diku mu diçka shumë. Si të kusht e vesë nuk jenë shprej e heqë. Po, mjolta zakonisht e pi me qaj. Adhe në dimrit, verës nuk e përdori, po dimrit me qaj vetëm kështut për qef, jo për zanin. Edhe mësë me kanë mirë do njëherë me zanin, kur je mirë me teknikën, se si me interpretu, me këndu prap e kamuflan dhe qysh edhe mshefat atë pengesin që e ki. Po gjithë se si do të kesh shumë kujdes, mësë me uftof edhe me qenë shumë e kujdeshme në atë aspekt. Me siguri edhe veshjet i ke shumë trash. Gjithmonë e përgatitur. Zakonisht para një koncerti operistik që është, qëfar bën Elbenita? Adim që nga të regove që është pjesa gjumit, te e të rëndësishme ushqimi, sepse kemi një loj bajagi interesante të notave ku të gjitha është me zërë. Unë jam thjeshtë shumë e qitë, edhe jetë normal, edhe për para shfaqës, dalë, bëj shopping ose blej, qështojnë harqë, dalë në supermarket, këthejna, është, tash është, unë e kom atë shpesh shfaqë, sa që nuk e, është bëhë shumë ajo rutinë, gjithsesi, për para se me dojnë skinë nuk është rutinë kur, gjithmonë është ajo adrenalina hypë shumë nalë, vetëm një diçka që unë gjithmonë e praktikoj është se nuk plasë për para shfaqës, nuk flasë shumë, rrje heshtën, sepse zanin e lodhe dhe kur fletë. Disponimi, a ka rëndësi se në shfaqë disponimi po hynë në lojë? Nuk ka rëndësi as pak, sepse aty do t'jesh profesioniste. Nuk është as pak me rëndësi se në qëfar disponimi je, në qëfar gjendje emocionale je. Ka ndodhë në Gjenevë, kur kom performu, atë ditë më ka vdek vjeri, edhe më ka dash pa tjetër me dalë me performu, ata nuk, të më thonë, nuk pysin se në qëfar gjendje emocionali je, normali respektojnë edhe mundohen në gjithdo mënyrë me qetsu edhe me tjep kurajo, po nuk mund është me anullu një shfaqe ku presin 2000 veta me të shëqu. Dëshme qenë gjithmonë profesioniste, nuk parën si. Cile ka qenë skena që ndi mësë mire nga përvojat e shumë ta të skenave të ndryshme që ke përjetuar në botë? Gjithmonë jam di shumë mirë. Mirjeta, seriosisht nuk di shumë me dalu se skena për mu është gjithmonë e respektoj. E respektoj profesionin edhe e respektoj skenën, edhe gjithmonë dina ekstremisht mirë. Momentet muna mi të cekë që ndina mas mirë të janë duartë rukitit e publikot, edhe fundi i një shfaqje, i performimit një rolit, kur duartë rukitit shumë edhe brohoritit edhe mas nej kritika që i merë mas nej, se gjithmonë ne marim kritika, se ato të mirat edhe ato të këqijat, edhe shkruhen, nuk është sikur këto që nuk shkruhet, po atje shkruhet gjithçka, me letër, gazeta, shkruajnë portale ndryshme, japin profesionistë, do më thonë që janë këtë dhe japin kritika ndryshme, edhe kur i lexoj kritikat normal, kur ka pozitive, që deri tash s'ka ndodhur me pas negative, ndina shumë mirë. Do një kompozitor më të veçantë, me siguri e ke? A, unë e kam Puçinin. E kom parë edhe njëherë, kur kom marrë në emision të ti. Se muzika e Puçinit të unë shumë e thellë, edhe më futet thellë në zemër, edhe i ka harmonit shumë, do me thonë se edhe i lidh aq bukur me tekstet, edhe me ngjarjet që ai i bën, do me thonë, shfaqje. Sa mendoj që rolet që aji ka shkrujt janë matë bukrat për soprano. Adhen, ka shkrujt për soprano, edhe unë jam soprano, dhe për atë arsye duat kompozitor që ka shkrujt shumë mirë për zanin tim. Elbenit, ne prapë do dalim të muzika klasike këtu në Kosovë, sepse nuk duat të them, për është gjëja që mësë shumë të e dëgjojmë. Muzika klasika, ajo që të bën në gjë.
Ose si e sheni këtë... Unë e fatke, për mua është kjo shumë e dhimshme. A din qysh, se... Edhe më thash, nuk dua të them, për është e dëgjojmë shumë shpesh. Jo, është, po duhet të thonë, kur është të vërtit. Vdish Bajram Regjepi, ngushëllim familjes, ngushëllime, e kom respektu shumë, edhe gjithmonë ka qenë prezent koncerte, kur kom qenë shumë e rejnë Mitrovic. Edhe televizionet tona, lëshojnë muzikë klasike, pse ka vdik Bajram Regjepi, në regull është. Po ato muzikë që i lëshojnë, ka raste edhe bash tash hasa që tekstet që ata interpretojnë janë të gëzueshme, nuk janë për të vdekur. Nuk është të thonë që duhet. Nuk ka njohuri këtu, nuk ka njohuri, po ajo është problemi që na shtan televizion nuk punojnë njerëz që duhet të jenë për me përcaktuar ose me kontrolluar një muzikë që shkon në transmetim. Edhe ajo për mua ka qenë shumë e dhimbshme, po gjithmonë ka qenë kështu, nuk është diçka interesante. Po pse vetëm muzika klasike në këtë rast? Pa din qysh, nuk e kemi intelektin shumë të zhvilluar për me ditë me ndigju, dhe të me pas shumë durim, dhe të me pas durim e ullë me ndigju 3 orë muzikë. Do të ajtë dhja është kjo dhe si mungesë e kulturës, apo edhe servimit që mund të nga bëhet, nëse neve do të nga servoshin më shpesh, dhe në repertuare të regull të ahun, bëse që... Ta tregojnë një diçka që më ka ndodhë në Kosovë, kur e patëm meshën e Beethovenit, edhe erdhën gazetartë konferencë për shtyp. Edhe mënyra që ata u sjellshin me neve, mu më ka pengu jashtëzakonisht shumë, sa që kom thonë, a keni ju nevoj për lajmin, apo kam unë nevoj me dalë në televizion të ju? Unë s'kam nevoj, nuk më intereson as me dalë, as me shkrujt, as kur gjojq, se i përkas një bote komplet tjetër. Do me thonë edhe gazetarët i qasën në njërë të gabushme, ta që ju e një ullu në këto, po kjo është nashtë akshilë dhe për krejt, i qasën në njërë të gabushme, hajtë një ma shpejt folë një se s'kemi ko. Ajo është një lajmë shumë i madhë, se unë erdha prej Berlinit, erdhe kolegu e mnal me interpretu veprën e Beethovenit për herë të parë premier në Kosovë. Do me thonë edhe televizionet, mendoj që do të me pasë rastet veçanta ose emisione, veçanta që mirën vetëm me njerë që mirën me muzikë klasike, se ka shumë, edhe në Kosovë ka shumë. A e për cilë trendin e zhvillimit të muzikës klasike në Kosovë, kras, atë vendeve ku edhe, ndoshta, i vizituanë? E di që nuk mund të jemi në hapë me ta, por të pak të në ka zhvillim. Jo, jemi të në me tanë që jemi profesionalista, nuk jemi shumë dhe nuk jemi shumë përgjethshëm, nuk e marrim punën me seriozitet, po tash po shohim, Mirjeta, tash interneti ekziston edhe pse nuk dalim, s'kemi viza, dhe më thonë s'kan tjerë, që unë e po, s'kan tjerë viza, nuk dalin edhe prap se prap po mundohen me jesë një hapë me kuon. Po zakonisht festivalet të na ju kanë qasë pak një drejtimit muzikës kontemporane, moderne, pak ma shumë, ajo është pak me e fështirë për me kuptu. Ajo është fështirë dhe në Gjermani, është gjithmonë një publik shumë i veçanë që vjen edhe në Dijon. Gjithsesi këtu prap se prap mendoj që numri njerëzve është bajegi i madhë që vinë edhe në Dijon, befasona shumë shpesh, aden. Bëhet, punohet këtë drejtim, po jo mjaftu shumë. Unë gjithmonë tamë se nuk është ende mjaft. Se me kërsy direkt muzikë moderne, kontemporane, njerëzit është edhe pak fështirë me e kuptu. Nështë është dashme njës pak ma me renda, klasike, romantike, me bo një shfaqe operistike najherë, me po njerëzit, me ardhë gjithë, krejt njerëzit me ardhë me po se qka është, ose qysh interpretohet se ajo është magjike, ajo është diçka magjike, ajo është një film që këndohet. Është një ngjarje film që këndohet, edhe kur këndohet plus është emocion shumë i veçantë. Këtu ndoshta nuk e kemi mundësinë ta përjetojmë për shkak edhe mungesës e objekteve. Normal, ajo kuku jam bë buz të e thana, beson gjithmonë e tham, po mendoj që jam e vetmi që po e përdori shumë ose po e tham shumë, mendoj që krejt do të më çun kam ndonjëherë. Edhe pse kemi bonan kur kom qenë unë këtu studente kemi boni protest për më bë shtëpia operistike, po u harru, nuk e di çka ndodhi. A den këto gjëra të zgjasin 3 ditë edhe mas ne harrohen. Ski ku e interpreton, është shumë e vërtet. Amo, kur kom qenë pjesë e Salzburg a the shpilën në Austri, një në prishpa që e kemi interpretu jashtë, si këto. Balkone, kështë tjeles vjetër, e kemi interpretu, ku që nuk është e pa mundë. Përse i ka dalë edhe me interesante se në ndonjë salë operistike. Do me thonë, Gjermani, në 70 vetë performojnë skenë, po dikon 200 ekipë në mrapa skenës që kujdesën për këngëtarët, për performusit që me qenë gjithë shkanë regullë. E me dojë që dhe këtu, me u pas mundu, diçka disa koncertin e bëmë dërmi, po nuk... Do me thonë nuk funksionoj, normal se nështë adikush delë që s'përkrat diçka, gjithmon janë do kundështarë dhe nuk bashkohen, nuk i bashkojnë forësa ta mamë me realizu diçka të bukur që me dërtet edhe fëmijët e majnë mena, se shfaqet operistike unë i bojë ka shumë shpesh edhe për fëmijë, Hänsel & Gretel për shumë dhe kam premierën, aje shfaqet për fëmijë, dikun rrëth 3.000 fëmijë vinë edhe në bushin salën pëllot, ajo është emocion i pa përshkrushëm, ajo i jipet mas një edhe fëmijës një kulturë shumë e mirë, e jo me ja
transmetu këngë, ndoshta që fëmia s'do të mini ato tekste hiç, po te nas kontrollohen shumë ato gjëna, që mendoj që është gabim, po edhe unë jam rritë qito, kështu që nuk është diçka interesante. Nëse flasim për vendet ku mund të edhe të garosh përmes operës dhe zërit, sa janë pranishme në vendet tjera në raport me Kosovën? Në fakt, në Kosovë nuk kemi parë dhe shumë. Në Kosovë kanë qenë, janë, ekzistojnë garat. Ars Kosova, kom qenë unë e pjesë e tyre në gjatë shkollës mesme, edhe kom marrë shmimin e parate. Po prapë se prapë nuk është mjaftë. Po, qysh me e bon Kosovë, këta krejt që ta së rëvëntar njën me zveti, adin, edhe mase i shkojnë konkurojnë edhe diçka dikush me fitu, i prishin raportet, është pak... pak e pështjellët kjo punë. E sa e përket shkollave private, qysh e konsideroni ju? Kemi tash më shumë mundësi të shkollimit privat edhe të fëmijëve nga 4 apo 3 deri në 6 vjeç. Unë mendoj që është shumë mirë. Cili është mendimi juaj? Unë mendoj që është shumë mirë. Ka shkolla ndoshta, kom dëgjuar që janë hap mjaftueshëm shkolla private në Kosovë, edhe mendoj që ajo parë që hipet për një fëmijë me u eduku në atë mënyrë, nëse fillon prej 6 vjet ose 7 vjet me mësu pianon, ose violinën, ose qelon, është pak i vogël për qelon, po gjithë se si, mendoj që edhe nëse s'ka talent taj fmi, ka me fitu një kulturë pak ma ndryshe, se mësohet me ndëgju. Dishka, ka me më. Edhe mendoj që ato pare që ipën, për ata fmi, janë po, se janë kurse matë kushtushme, se sa kurset e tjera, e di, po unë mendoj që me dërgun shkolla publike, që janë në për Kosovë, është prapë okej, po nuk trajtohet njësoj sikur në shkollë private. Jo. Fëmia nuk trajtohet njësoj, kom qenë vetë pjesë e shkollës fillore, edhe profesorat janë pak jo shumë punëtorë se nashta sa duhet me qenë, me disa studenta janë, me disa nxënës janë, me disa nuk janë. Mendoj që duhet me qenë njësoj, okej, thonë që disa janë talentum, disa nuk janë. Është shumë e vërtetë. Po prapë se prapë do të mu punu njësaj. Po, dhe për atë arsye i sjellim ne në ato shkolla, po, të parë se po, deri ku realisht kanë dhe aftësi që i kanë, po, gjithësem. Elbenit, nëse ndalemi prapë, të falem që në fillim për përgatitje, për këto, diçka interesante, pësaj që mund t'ju bëj për shtypje gjithve a ka ndodhë me praktis zërë në momentet fundit, ose me arru tekstin, ose me pas dhe një problem me veshët. Me urdzu, me urdzu ka ndodhë, zakonisht balo e keni dhe pak në veçanta. Ato ndodhën se, kur bën shfaqe gjithë dit ndodhë gjithë shka. Me muna e zani s'ka ndodhë asë njerë. Kur, falë zotit, shuqër jam shumë e shëndetshme. Urajt jesh. Urajt jem gjithmonë, se ajo më dëmton shumë. Me mikë zani zdi që ka bëj. Po, ka ndodhë më urdzu për para 2000 vetave, më kanë zanë këtak janë postane dhe jam ra me hune me busë, po prapë është dash me vazhdu dhe sa ka përpëndu akti. Ka ndodhë bilherën e fundit në shfaqen e Lizir Damore, kom qenë role kryesor të Adinës me një rusë Dimitri Ivančej, a i ka këndu në Morinën. Unë jam putë në skejnë atë moment, kom pasë mi aja pa ti një letër edhe mi thanë që hej, unë e ty du, më sëmle, në gjarja është shto. Edhe, kur hinë në skejnë, normal unë është dashë me pritë, dhe risa ajti krynë edhe 5 rejshta, edhe unë kom fillu me këndu se kom lana ato heqë me i bore qëtativen, edhe dirigenti po më shikonë shto, edhe vazhdoj se e pa që unë e gabova, aden, emocionet janë të shumë ta, është shumë problem. Po ndështë ta publiko nuk i vrejnë se cilin detaj, të tila të shumë ta mund t'i vrejnë, po. Beson mundet me ndodhe edhe që nuk vrejet. Me pas qenë opera në gjuhë Gjermani, jam e sigur që e këshin vrejt. Po opera ka qenë italisht, edhe besoj që kanë mendu që është një kat ato ose një vide që zakonisht prehen, adin disa recitativa, kanë mujtë me mendu që është qajo, se dirigenti u gjendë jashtë zakonisht mirë, edhe nuk janë atje kolekt ose dirigenti hatë në zuna e boni një gabim, a bu kuptan, po gjithë për krajnë edhe nuk është letë me i pasë me mësu për me është 300 faqe tekst huj, me qenë gjendje, me shiku dirigendin, me qenë gjendje, me aktru, me këndu njëtë në kohën bukur, me i bo frazat, me i bo koloraturat, aja është presion shumë i madhë. Dhe që nga të regove edhe, më falë Mirjeta, nga të regove edhe për përgatitjen, për gjuhën, do të ka profesionist që ju ndimojnë, përsa e shte e të rëndësishme, sepse gjuhën si që bje të këndojsh italisht ose gjuhë tjetër. Unë e kom një talent kështu për gjuhë Marok shumë më shkën. Normal në i kena në gjithë shtëpi opresike që kom përnu dhe rritash, ata i kanë trajnusit për këngëtarës. Ata të marrin ty si këngëtar, po ti e bon punë, normal. Po janë dikun rreth 10 njerës për rreth teje që të nimojnë me arrit nivelin profesional. Edhe janë gjithmonë afër teje, mundohen gjithmonë me nxjerrë më të mirën prej teje, që kur den s'kenti me nderu vetë vetën edhe me nderu edhe teatrin ku ti këndon.
është punë shumë e madhe, nuk është as pak lehtë, as pak, se çdo tekst, çdo rregull, çdo fjalë që e këndoj duhet me përkthy, me di se çka po tha, me di se çka po interpretoj. Që më ndjej edhe më shumë. Që më ndjej normal, fatkeqësisht në gjuhë shqipe ka ndaj operë të famshme që mua më has me këndu. Deri tash kam këndu gjermanisht, frëngjisht, çekisht, italisht, frëngjisht. Ai moment të gjitha tekstet edhe më vonë, pasi që ta përkundohen, pak harrohen, po gjithmonë duhet më përsërit. Përpara se më dalë skenë gjithmonë e përsëris rolin, për shembull mëngjes qoftë, e përsëris prej fillimit deri në fund një herë me piano, edhe pastaj dal, duhet më përsërit se ka atë shumë rolin kokë sa unë të mendon ndonjëherë që të përzihen atje. Po është punë shumë e madhe. Cila është dita jote në Gjermani? Si e nisi, e përfundon, se ja që janë angazhime ditore? Zakonisht mas herët që të qona, është ora 9, ma herët kur nuk qona, se në Gjermani në shtëpinë operistike puna fillon orën 10, s'fillon kur ma herët. Edhe mundet me vazhdu dhe në 10 natës, po me pauzë në mes ditë. Qona në mëngjes, e pi një kafe gjithmonë, pa një kafe nuk e filloj ditën kur. E boj naj sandwich të vogël, ose naj, që i thojnë ata, një kulaç të vogël e marrë me vetin punë, edhe gjatë provave, mas naj, bojmë prova për shembull një orë gjys, mojmë një pauzë shkurt, pastaj pra prova të regjisë kom fjalën, se provat muzikale janë shumë më intensive, kurse të regjisë janë tregojnë levizje, tregojnë qysh me aktruaj, krejt ato regjinë e bojmë një produksioni tri për shembull. Gjatë asaj pauzës që kam dikon 3-4 orë në ditje, kthena në shpe, mundet me ndodhë që flej, gjysore, ose një ose gjumi është shumë i rëndësishëm për neve si këngëtar. Shikoj televizion shumë, jashtë zakoni shumë këto shot amerikani për cili shumë. Shot amerikani për cili shumë. Pastaj flas me Ardianin, me burri se e kom largë. Nuk jeton e bashkë. Nuk jetojmë bashkë, hala, po vjen shumë shpesh. Çdo vikend se ajo është të studion në Freiburg, kurse unë të punu, knej edhe udhtoj shumë. Ta shfat mirësisht po ka ku me orë pak ma shumë me mu, se sa ka qenë shumë i ngarkum, ta është pak ma i lirë. Për kraja, besoj që është njëra për pjesë ma të rëndësishme. Ajo është ma rëndësishmja, ajo është diçka, adin qysh, kur thot baba em, ka njëherë më ngutë, se thot me firan, me pas typë, s'kishe mujtë me gjithë ma të mirë. Mirë, që si vjen kesh mi thonë. Po, Ardiani është shumë im kuptushëm këtë aspekt, normal, kemi hasë disa probleme, është normale si çdo shift. Po është shumë për krahas se e din se na jemi rrit bashkë, kemi fillu karrierën bashkë, kemi fillu lidhjen tonë shkollë të mesme, kur s'kemi qenë absolut kur gjë heq, kurse tash rritemi bashkë edhe çdo herë jemi pranë njëri tjetrit, ai tash është futë edhe si asistent fakultetin e Freiburgut, punë kanë marrë si student edhe unë jam gëzu jashtëzakonisht. Shumë. Edhe sot e ka ditë lindje, kështu që po duam ja uru. Edhe ne ja urojmë. Po besoj. Ardhi në ditë lindje në zemër edhe një herë, 100 herë ja kam uru sot gjithë ditën. Inshallah të shkojmë tëra i gëzoni bashkë. Po sigurisht. Besoj i ke tregu. Mirë, jemi gati në fund bisedës, sëm do doja të di cilat janë punët që do t'i bësh të hënë pasi që të kthehesh në Gjermani. Direkt prova. Kam direkt prova se shkoj me këndu rolin e pamjes në teatrin Semperoper në Dresden, një prej teatrove më të famshëm botërore dhe mezi popres, se kur e kum bua atë audicion ka qenë diçka shumë magjike. E kum fitua atë kontratë, kthehem në Dresden, pastaj kthehem në Düsseldorf ku kënoj Bach Magnificat në Filharmoni, pastaj kam një koncert për 105 vjetorin e hapjes në teatrin Gjermani ku do të performoj në Essen. Pastaj vazhdojmë punët e produksionit tri Hänsel und Gretel, pastaj La Bohème, pastaj Zauberflöte, role shumë pas ke. Shumë punë, ekstrem shumë punë. Diçka do të na performosh shumë shkort. O zot, si përshëndetje. A di çu shumë sot kom qenë edhe në një emision tjetër dhe po më duket shumë pa lidhje me kënu gjithë njëjtë. Ndërrojë, po shumë vështirë, a din qysh, është shumë vështirë pa intonacion me këndu. Regjist, ti themi që ta ndalë muzikën, besoj që mos Jo, me muzikë është e papërshtatshme. Me muzikë është e papërshtatshme. Siç e ndjeni veten, nuk është. Nëse e ndalni muzikën këndoj, nëse jo nuk këndoj. Regjia do mund ta ndalni muzikën është ndalë. Agona, mund është një gjë. Ajderi pranvera. Veç gjë, notën gjë. I kemi edhe muzikën. Veç pak, a din të marr të paktën në intonacionin. Po, besoj që janë gati me të përcjell. Sono andati Fingevo di dormire perché voli con te sola restare o tante cose che ti voglio dire.
ma grande come il mare, come il mare profondo ed infinito. Faleminderit. Me vërtet zëri nuk po të trashëga. Trigonat çka? Skena e vdekjes e rolit Mimis nga opera La Bohème. Kjo është pak para se me vdek Mimi i tregon tenorit që e don jashtëzakonisht shumë, edhe që s'po don as me flajt për shkak se po don me najt shumë shumë vetë. Selmi amore tu ta la mia vita. Je dashuria jam edhe gjithë jeta ime, i thot në fund. Pra në një studio Mirjeta, në një pjesë të të madhe këto, zëri Elbenitës ku mban. Të faleminderit shumë. Faleminderit për momentet të mira, faleminderit shumë për ftesën, ne gjithmonë dëshiroj shumë suksese. Ne do të takohemi çdo herë që do të jesh në Kosovë. Faleminderit, edhe unë uroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Emilieta, ne do të vazhdojmë sërish me muzikë, por që do të na sjell Ardiani me kolegun e tij. Live këtu që e kemi sonte dhe do ta kemi deri në fund të emisionit Nata në Tribun. Do të kemi një performancë tjetër live në një zhandër tjetër të muzikës për dallim nga Elbenita, do të kemi edhe një blok marketingu. Të shkurtër marketingu për të rikthyer në pjesën e dytë, do të kemi përfaqësuesit e Reinvestit Universitetit, do të na tregojnë më shumë se çfarë do t'ju sjellin studentëve në këtë vit akademik. Qëndroni me ne. Imagino zemra sa sa e don sa e don ti nuk e imagino ma don trupi ma don shpirti është e mirë ajo zemra ma kuti Për një gënjeshtër të tjetër kujt do të ktheja, o ktheja kohën veç me pa edhe një herë me mujt zemra sa, sa e don ti nuk e imagjinon zemra sa, sa e don ti nuk e imagjinon e ma don trupi më dën shpirti është e mi ajo zemrën më kuti hajda gondoli
sa e don, sa e don, ti nuk e imagjinon. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e imagjinon. E ma don trupi, ma don shpirti, është e mirë, ajo zemrën ma këputi. U rikthyem sërish në studio, po vazhdoni të jeni me Noat Tribun. Biseda e dytë gjithsesi do t'i kushtohet edukimit, është pjesë sa më e rëndësishme që secili nga ne, e sidomos ne që jemi prindër, i kushtojmë rëndësi duke menduar se në cilën shkollë, universitet apo kolegj do t'i dërgojmë fëmijët tanë, duke i vlerësuar gjithsesi në cilësi. Për të cilin do të diskutojmë sot, është zotëria Alban Hashani, drejtori ekzekutiv i Institutit Reinvest, që do të na sjellë më shumë detaje sa i përket përgatitjeve për këtë vit akademik. Mirëmbrëma, mirë se erdhëm. Mirë se gjej. Atëherë, po fillojmë të flasim për kolegjin Reinvest, ku aty jeni dhe profesor që bëni punën tuaj të përditshme. Dua të dim fillimisht çfarë programe ka Reinvesti në këtë kohë ku tashmë të sigurojmë edhe trimve, maturanve, ta dinë se ku duhet të shkojnë për studime. Faleminderit profesorin fillimisht. Mirë që e bëu dallimin, unë sot do të flas në cilësi të mësimdhënësit në Kolegjin Reinvest, pse ne jemi themeluar prej traditës së Institutit Reinvest, sepse sipas përkufizimit i shohim edukimin si pjesë qendrore të punës që e bëjmë edhe në kërkimet për zhvillim ekonomik edhe çështje të tjera shoqërore. Sa i përket kolegjit Reinvest, ne si kolegj kemi tentuar sipas dizajnit me qendru në ato fusha ku kemi kompetencë krahasuese dhe dalluese. Do thotë fushat që ne fokusohemi i lidhen me ekonominë, edhe me shkencat kompjuterike për arsye të zhvillimeve teknologjike në botë, edhe për ndikimin që këto kanë në tregun e punës, edhe në zhvillim ekonomik, po edhe në përgatitjen e njerëzve për të akomoduar në industri të ndryshme. Sa i përket programeve, ne i ofrojmë edhe programet në nivel bachelor, do thotë nivel të studime bazike, qoftë në shkenca kompjuterike edhe në ekonomi, po edhe në studime në master, në fushat e ekonomisë, si dhe programe në gjuhën angleze, cilëti organizojmë përmes një marveshje franqizë me universitetet prej Britanisë së Madhe. Po edhe diplomë tjetër dyfisht me një universitet të Anconës në Itali. Dhe të jemë fusha cilat ne tentojmë fokusohemi për arsye se kemë kompetencë bazë edhe aftësi dalluese. Po, unë doja të ndalem nëse edhe bëni hulumtimin e tregut apo dhe kërkesa njëra prej gjallave që është nështë shumë e rëndësishme. Shumë e vërtet, dhe thotë, kjo edhe frymëzon punën tonë në kolegj, për i kërkimeve që i bojmë edhe në institut, po edhe në kolegj në vimësi. Me shka kemë po zhvillimi ekonomik gjithë ka qenë temë e rëndësishme në Kosovë, me gjithatë kjo nuk mund të arrijet pa u kriju një kuadër dhe një fuqi punëtore e cila mund të jetë konkurruese, jo vetëm në Kosovë, po edhe në nivel më të gjan. Këto kërkime, neve na i pasionojnë gjithmonë programet cilat ne i ofrojmë, edhe për shkak të madhësisë tonë, na i lejon komoditetin që të jemi më fleksibil, të i përshtatëm sa më mirë kërkesave që i ka tregu i punës, për shkatësi specifike në këto fusha cilat na i mbulojmë. Thotë nëse veç në sfond të këti diskutimi i përmendit disa detaje, nëse e shohim mjedisin biznesor me njëherë mas luftës, shumica bizneseve janë ankuese s'ka pas rrymë, thotë infrastruktura, barierat infrastrukturore, ju në konë dominuese. Ndërsa barierat që në lidhë me fuqin punëtore kanë qenë ka fundi. Duke u përmisu mjedisin biznesor, se këto barierat infrastrukturore duke u eliminu, kanë ardhë pa mungesat edhe mangësit që i kemë në fuqin punëtore. Thotë firmat gjithmonë e ma shumë, po e vrejnë se ato vlejnë edhe mund t'jen konkuru sa që sa e kanë kapitalin human mërënda cilësorë. Edhe për rjedhoj, neve kjo nga motivonë, përshka këtë edhe të bashkëpunimit mirë që kemë me biznese, që t'i adaptojmë programet tona për kërkesat e tregut, po edhe t'ju jepëm shkatësi studentve tonë, njërë që ata të mërinë edhe me hapë bizneset veta. Thotë ne pikrish për këtë qëllim me kemë themelu edhe një inkubator në kuadër të kolegjit, i cili tenton pikrish me bu këtë lidhjen. Keni parasysh, arsimi i lartë është halka e fundit mes arsimit edhe tregut punës, e ne tentojmë që ata kur dalin tregun e punës, tjenë të gatshëm o me gjithë punë,
ose me themelu vet biznese me shkatësi të cilat i kanë marrë në kolegj, e cilat janë shkatësi të transferueshme, pra mund mi transferu në industri të ndryshme, po në anën tjetër edhe aftësi për me u adaptu në ndryshimet që janë gjithmonë evidente në mjedis biznesor. Do të ne si Kosovë, ose ekonomia e Kosovës është e ekspozume presionit konkurruese edhe për vendet tjashme, do thotë e shohim në raportet tregtare kështu me radhë, kështu që ne tentojmë me kriju një fuqi punëtore e cila mrin me amortizu edhe me rrit sa më shumë, po themi, zhvillimin për mbrenda vendit edhe me ju përgjigj sfidave që Kosova i ka. Po nëse flasim tek bashkëpunimi që ju përmendët që është tet i mirë me bizneset që Kolegji Reinvest bashkëpunan, cilat mund të jenë ose sa është numri atyre bizneseve që kolegji ka një bashkëpunim të mirë dhe i ofron edhe studentëve praktik, por edhe punëse jo. Ato çfarë mëson edhe të shihen, që ç'është pjesa më e rëndësishme e studimeve. Jon dy elemente që është më rëndësi me i cekë në këtë drejtim. E para, ne bashkëpunojmë me një numër shumë të madh bizneseve sa i përket kërkimeve që i bëjmë për mjedisin biznesor për gjithësisht Kosovë. Kjo e ka rritë edhe besimin e tyre në punën tonë, do të thotë në punën e Reinvestit në përgjithësi. Në anën tjetër kemi bashkëpunim të drejtë për drejtë me biznese për me akomodu student edhe gjatë studimeve, po edhe pas studimeve me u vendos në këto biznese, qoftë si praktikant, po edhe më vonë si punëtor të rregullt. Madje një numër i madh i bursave që ne i ofrojmë, ofrohen drejt për drejt edhe prej bizneseve. Do thotë ne jemi krenar që një pjesë e madhe e bizneseve i besojnë Reinvestit për me i ofru bursat përmes cilëve ata tentojnë me nxjerr kuadër të reja për të ardhmen. Kështu që numri i bizneseve është shumë i madh dhe është në shumë fusha, do thotë në industri ndryshme, qoftë në industrinë bankare, përpunuesin tregti, në prodhim, po edhe në industrinë e telekomunikimeve që sot është në rritje në mënyrë globale, po edhe në Kosovë. Ne fatmirësisht shumica e studentëve tonë fillojnë me u angazhu qysh prej kohës studimeve, qoftë brenda për brenda Reinvestit në përhulumtime ndryshme ose në prodhimin e softwareve ndryshme kështu me radhë për nevojat tona, për nevojat e bizneseve. Po edhe tarmën shumica prej tyre mandej kanë më të lehtë kalimin apo këtë tranzicionin prej përfundimit studimeve në vend pune. Edhe kanë më të lehtë me ju adoptu këti mjedisi të ri, sepse për një mjedisi mësimi, i cili është i kombinu me mjedis edhe pune, ata të kalojnë në mjedis pune ma lehtësisht. Kjo është edhe qëllimi. Interesimi në këtë vit, me siguri ka qenë i madh kurse edhe viteve të kaluara. Ka interesim të studentëve, megjithatë ne mendojmë se ky treg nuk është mirë rregulluar përgjithsisht. Fatkeqësisht sinjalet që dërgohen prej kolegjeve ndryshme edhe prej përgjithsisht ofruesve të arsimit të lartë nuk filtrohen. Edhe për rjedhoi krijohet kjo kakofoni e madhe dhe këtë mendojnë që janë njëjtë dhe për rjedhoi është vështirë me u diferencu. Megjithatë ne tentojmë me i vënë pa ato kapacitetet tona dalluese që i kemi. Përfshi edhe të dhënat që i kemi për student që ka bojnë të ardhën me karierën e tyne, sepse ne tentojmë në vimësi me i përcjell, me i gjurmu, ku janë studenton, që ka po ishë studenton, që ka po bojnë edhe si po funksionojnë të punës. Dhe si kontakte me ta. Edhe rezultatet janë shumë të mira. Rezultatet e punësimit që dalë studentët nga Reinvest. Në shkenca kompjuterike, madje po mrinë me u punësu shumica e tyne para përfundimit studimeve, kjo edhe për shkak të rritjes së industrisë, po edhe për shkak të cilësisë që ofrojmë në programet tona. Pra Kolegji Reinvest të mundson që me gjetë një punë ose nëse nuk e gjen një punë e hap një biznes. Kjo është misioni jonë. Nuk rrinë pa punë. Na me i aftësu studentë tonë që ata me qenë gatshëm për tregun e punës, po edhe për me u aftësu me hap bizneset të reja. Po edhe kjo lidhje që e thashë edhe më herët përmes inkubatorit që e kemë përbenda kolegjit, tenton pikrisht ta me arritë, që me i fuqizu ato shkatësi që student ton në tarmën me i përdor në tregun e punës edhe përgjithsisht. Sa i përket kuadrove, jeni mirë të pajisur me ta, keni edhe ndërkomtar, mundësi për ndonjë e ligjirat, apo bashkëpunimi jon me universitetet jashme shtrihet në shumë fusha, do të përfshi kërkimet, shkëmbimin e stafit. Një pjesë e madhe stafit ton është konkurues jo vetëm në tregun lokal, por edhe në tregun ndërkombëtar, dijes edhe të kërkimeve akademike, kështu që marrim pjesë në shkëmbime gjithandaj, edhe për rjedhoi edhe një numër i madh i profesorëve vijnë prej universitete ndryshme,
për me ligjeru pjesë të ndryshme, ma dhjetë në programet që i ofrojmë në gjuhën angleze, një pjesë shumë e madhe e mësimdhënësve vinë drejt për drejt prej Britanisë madhe ose prej universitetet tjera në për Evropën përëndimore, e cilët e, po themi, e kryojnë edhe një diferencë të re në tregun e arsimit të artë në Kosovë. Do të thënë edhe një detaj tjetër, sa i përket çështjes shkëmbimit, ne tentojmë maksimalisht me e shkëmby edhe studentë, do thotë me i dërgu studentë tonë në universitetet ndryshme për me përfundu semester ose edhe studime ma gjatë, njërë që edhe kjo e rritë, po themi, cilësin e studimit, po edhe cilësin e dijes që ata e marrin për kohën sa janë student në kolegjin tonë. Alban, duhet të dim edhe pak rrët kredibilitetit, a ka ndiku edhe kolegji Reinvest, i cili është formuar nga instituti Reinvest, një institut të jetë kredibil në vend? Po kjo pjesë e misionit të edhe të institutit, dhe thotë promovimi i zhvillimit modern ekonomik të Kosovës, duke besu në frymën e ndërmarrësisë. Ky mision, neve na ka shtyë me themelu edhe kolegjin, dhe thotë instituti Reinvest në majtë të viti e ka festu 22 vjetorin, dhe thotë jemë instituti maj vjetër në Kosovë, edhe e kem transferu një pjesë të dijes në kolegjin, dhe thotë për neve është veç një rritje ose zgjatim natural, që me ofru edhe përvojën tonë, ekspertizën tonë edhe në arsim. Keni parasysh një pjesë e madhe stafit tonë, janë tri që e në shkollu në Universitetet Prestigjioze Jose Jashtë, po kemë edhe përvojë që është akumulu gjatë tyne viteve në institut, po edhe përgjithsisht në Kosovë. Ne besojmë që kjo e rritë kredibilitetin e institucionit tonë, edhe i dërgonë sinjale pak më të qarta të potencialisht studentët ardhshëm, se qysh e dhash ma herët, tregu nuk është mirë regullum, po për ne besoj që flasin vetë dëshmitë se kemë bo një punë të mirë në këto vite sa kemë gjenë të mirë. Po, njemi gati në fund të bisedës, por i kemi edhe disa... Edhe vetë edhe një qështje që ka të bëj me bursat, sepse ishte një afat që të gjitha ta mund të aplikojnë për të fituar bursa, si shkan kjo procedurët aplikimit për zgjedhjet studentve? Student mund të aplikojnë ose maturant edhe student për studimet nivelli 3 mund të aplikojnë për bursa duke vizitu e faqen tonë. Ne kemë testimin për bursa në 29 gusht edhe mund me ardhë dhe për para po edhe në atë dit që me apliku po edhe me pa me pejdorës par po themi përvojën e të qenit aty. Ne tentojmë maksimalisht e konsiderojmë përveç si transferim të njëhonive, studimi është edhe përvojt, dhe thëtë ka edhe bashkëgjëzim me aktivitetet tjera, që tentojmë i ofru studentve një mjedis, ku ata përveç se mësojnë, kryojnë rjetë edhe me njerës, me institucione, po edhe me shokë edhe me aktivitetet tjera jashmësimore, cilat na tentojmë maksimalisht me i inkuadru në si pjesë të silabusit, dhe thëtë me shëndru studimin si një përvojt. Për më tepër, ne edhe si logistiki e mafër këtë jafër juve në qendër, që i kështë aftu më thërant me arme në vizitë. Pra dhe lokacioni është i përshtatëshëm. Shumë i përshtatëshëm. Kretë gjërat në një vend janë. Atëherë për jabaj edhe një pytje. Jo, bënja edhe një pytje. Për teknologjini inovative, kam fjallën është një rand dërpisë të të rëndësishme të studimeve, që farë ofronin e këtë pikë? Ne tentojmë në shkencat kompjuterike përgjithsish për ingjineri softverike, tentojmë me ofru metodat më të avancume në këtë fush, duke pas parasysh se industria përgjithsish për rritet. Ne kemë pa tullës që të fokusohme edhe në këtë fush edhe kemë rri me kryu një ekip vendore dhe ndërkomtar, i cili maksimalisht i përcjell trendet globale, po edhe ju ofrën mundësi studentve me mësu në mjediset ndryshme, dhe të qoftë në klasë, po edhe jashtë klasës, kanë qasë që gjithmonë në literaturën më vjetë, më të fundit, më falni, në fusha ndryshme, duke pas parasysh se trendet pëndryshojnë, ekonomia pëndryshon, teknologjia pëndryshon, në literaturën u afrojmë studentve gjithmonë papages, njërë që ata me i marë literaturën në fundit, edhe me u qasë në bibliotekat më të mdhanë elektronike të dhanave në përbohë. Ma dje edhe një detajt vogël, ne kemë një fond shumë të madhë hullimtus në kuadrët të Reinvestit, gjithë student i shfrytëzojnë të dhana, edhe tentojnë me lidhë mësim dhanjen me kërkime.
për faktin që kemë shumicën e stafit të rregullt i cili është në objekt, ata mund me shërby edhe si tutor personal të këtyn njerëzve, do thotë gjithmonë janë aty, edhe i kanë derën e hapur për studentët që më ndihmojnë. Po Alban, faleminderit shumë që ishe pjesë e jona, dëshiroj punë të mbarë, suksese, besoj që do të takohemi në projektet e tjera, apo edhe në do njerë si hulum të ma vëtë gjashmë që do të kenim. Faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë, edhe një pashtu, faleminderit shumë edhe njerë. Me në Mirjeta, si duket, ka pas hapin, në pas lute, erdi edhe fundi pjesës së parë. Shumë shpejt nga ka kalu, kemi pasur mësafer të mirë. Jemi artuar të e mazë, kemi mësu shumë, nuk këna mbetet gjë tjetër tash, veç me fillu me studiusërësh, me kolegjin Reinvest. Me masër, au, dishka tjetër, ne do të kemi, ne do të kemi Mirjeta si duket sërish muzik nga artisti jonë që kemi pasur gjatë. Ardjoani me kolegun e ti, do tjetë sërësh. Do tjetë deri në fund të emisionit sonte. Para se të ndahemi, ne duhet të falenderojmë edhe sponsorët tanë, duke filluar nga Bonsai, që na solli këto pije shumë të mira, gjithashtu pije tona që kemi poshtë për hershme në studion. Insomnia, Frutavit. Për të skenografi dhe një studio trehatshme, Solos Studio, Marigona Music Center, American Sport Bar dhe kush duhet të falendrohet për duken të ndë kaqë të bukur sot? Lediana, studio Lediana, kush tjetër do të më bënd të ndije ma që mirë, falenderit shumë. Dhe ne do të takohemi sërish nesër në natën në tribunë dhe do të përmbyllim edhe nesër këtë javë bashkë me Liriku në pjesën e parë. Pra do të ketë muzikë dhe pas pak do të vi edhe kolegët tona, Alba dhe Anita, me mysafirët të tyre dhe shumë gjëra interesante që të pafshim nga ne. Ti më njeh më mirë se çdo njeri tjetër. Ti e di se ende mund dhe plaga i vjetër. Kur brendësin e shpirtit nuk e gjen askun, mos harro se derën e ke qelte un. Qka ka trej, qka ka trej, qka ka me paskut me musjej, qka ka trej. Kur mos pyt, edhe në zemër është e njët. Qa ka drejt, qa ka drejt, qa ka me pas kur me musje. Qa ka drejt, kur mos pyt, edhe në zemër është e njët. Tjetër, ti e di se ende mund dhe mplaga i vjetër. Kur brendësi në shpirtit nuk e zgjen askun, mos harro se derën e ke qelte unë. Qka ka drejt, qka ka drejt, qka ka me pas kur me musje. Qka ka drejt, kur më spyt, ende në zemër është e mbryt. Qka ka drejt, qka ka drejt, qka ka me pas kur me musje. Qka ka drejt, kur më spyt, ende në zemër është e mbryt. O, hajta këm gjallë. Prishtin, o për Prishtinon.
Prishtinë. Ta takoj u xhamin tim, o xhamin tim, o xhamin tim. Në Prishtinë do të shkoj, xhamin tim ta takoj. Në Prishtinë unë du me shku, me i than sa shumë e du. Në Prishtinë do të shkoj, xhamin tim ta takoj. Në Prishtinë unë du me shku, me i than sa shumë e du. E mora rrugën për tribune, o, për tribune, për në tribun. Ta takoj unë xhamin tim, o, xhamin tim, o, lalin tim. Mora rrugën po dujem, o, në po dujem, o, në po dujem. Ta takoj unë xhamin tim, o xhamin tim, o lalin tim. Në Tiranë do të shkoj, lalin tim ta takoj. Në Tiranë unë du me shku, me i than sa shumë e du. Në Tiranë do të shkoj, xhamin tim ta takoj. Në Tiranë unë du me shku, me i than sa shumë e du. Mirëmbrëma gjithë shikuesve të Tribuna Channel, po takohemi kështu me pjesën e dytë të emisionit Nata në Tribunë, edhe sonte do të jeni në shoqëri me Tamin edhe të Anitës. Edhe po besoj se sonte kemi sjell atmosferë të këndshme edhe pozitivitet në shtëpi tuaja. Para se me i ftu mysafirët ata cilët sonte do të na tregojnë shumë çka rreth Cactus Education, unë po e shpëtiroj se me i falemderu shumë ata të cilët janë mbështesët e emisionit tonë, e pa cilët emisionit do t'ishte i pamundur. Falemderit shumë Bonzait për koktejlat e ndryshëm. Faleminderit shumë pjesë energjike Insomnia dhe Fruta Vet, faleminderit American Sports Bar, Marigona Music Center dhe Solosit, të cilët na e kanë bërë këtë skenografi shumë të këndshme, verore dhe të freskët. Po tjetër, sot jemi mundu që me këtë atmosferë të këndshme të përshtatemi edhe me ngjyra ma verore, edhe në stilën cilën jemi, në përfundim të saj në fakt. Gjithashtu duhet falendëruar patjetër edhe Minimax për veshën time dhe Beauty Center Shqipe në Dardani për flokët dhe grimin. E gjithsesi edhe sot nuk do të mungojnë mysafirët e përmendje dhe Alba krejt në fillim që do të flasim edhe sot për tema interesante me dy të ftuarit tonë, e cilët do t'i prezentojmë më një herë, në fakt i kemi vetë se prezent, është Kastrojt Fazliu dhe Vildane Kelmendi, vinë nga Cactus Education. Mirë se keni ardhur. Gjithashtu tash po i prezantojmë edhe njëherë, kemi Kastrojt Fazliu, drejtor ekzekutiv në Cactus Education. Kastrojt edhe njëherë, mirëmbrëma dhe mirë se jeni në programin tonë. Mirëmbrëma, mirë se jeni. Edhe Vildane Kelmendi, drejtoresh operacioneve në po të njëjtën institucion Cactus Education. Vildane, mirëmbrëma edhe ty dhe mirë se jeni. Mirëmbrëma, mirë se jeni gjithashtu. Fillimisht tregojmë ne që shuka shku Vera, ju Vera ne keni të angazhuar me njerëz se duhen të jenë pjesë të Cactus Education, ata që kanë vendosur me fillu shkollimin aty, po besoj që keni pas punë, sa keni pas kohë për pushim? Shumë pak kohë për pushim, shumë punë keni pas, është e vërtet. Ne shqiptarët e kemi një veti që gjanat i lojmë kryesisht për në fundë, po. Dhe për këto shquhemi. edhe shquhemi, bile si jem nështë atë partë në drejtim. Edhe si tillë na e kemi marrë mundimin me i vizitu shkollat e mesme, me i vizitu qytetet e ndryshme, me i njoftu mbi llojin e shkollimit që ne ofrojmë kryesisht. Jo detyrimisht për shkollën tonë, po mbi llojin e shkollimit që ofrojmë e që është shkollim profesional. Kisha shfrytzuar rastin me spjegu shkurtimisht çka është dallimi mes
shkollimit profesional dhe shkollimit akademik, siç kemi mësuar na deri tash. Do të thotë në shkollim profesional gjithçka përqendrohet drejt praktikës. Edhe mësimdhënia ka një të paktën 50% që i pët një praktik krahas teorisë që spjegohet. Për dallim prej spjegimit në shkolla akademike që është e shumta, do të thotë ndrozëz, e që sidomos për lëmin që ne ofrojmë teknologjin, është shumë e vështirë të mësohet teknologjia ndrozëz. Kështu që jemi kon shumë të nxënën, se disa ja kemi arrit, po tash së shpejti do ta marrim vesh që kemi arrit me i bin mbi këtë shkollim që vendet, sidomos vendet gjerman folse, diku 70-80% të shkollave i kanë shkolla profesionale. Edhe besoj që ata dinë diçka. Po, gjatë bisedave para prake, nuk është hera parë që kemi mësafirë në tribunë, kemi pas rasin me diskutuat në programin në mëngjesit për ma shumë detaje për Cactus Education, këtë programe që ajo ofron edhe rrugtimin deri këto. Diçka që më ka mbetur mendje, është edhe vetë iniciativa vetë studentëve, vetë rive për me ndru ndoshta edhe një institucion ku janë aktualisht të studiu, qoftë shtetëror, qoftë privat, për me ardhë në një shkollë më ndryshe, qysh është Cactus Education. Sa të shpesh janë rastet e tilla edhe qysh po reflekton kjo edhe tek tjerët, edhe tek ju vetë si staf? Po, është e vërtetë. Po, na kena studenta të ndryshëm, kena studenta që e kanë kryqën razin kanar, kena studenta që janë studime në universitetet e tjera, edhe ka që i bëjmë paralelisht, edhe kena aparaturë studentave cilë e kanë ndërprej atje vinte na, po dhe kena ata që i kanë përfundu, jo në punësum dhe i kemi studenta. Normal kanë doshë diçka një ndryshim, ajo më thonë që zakonisht e dim në përgjithsi, është pjesa e punës praktike që më ngonë në për universitetet, sepse është qaj dalime që përshëta dhe ka së rukë marët, është universitetet është diçka akademike, edhe ndryshon në nga mënyra e punës, edhe zakonisht është ma shumë bazume, akademia është një pjesë në udumëtimeve. Nërsa, pas të edhe kushte që egzistojnë tek na, nuk mërët për shumë qaj birokracia, kurikulat, të në pjesë të ndryshme, edhe na ato i kena, ato ndryshme i kemi bo në Cactus Education, thonë, dhe ajo i ka tërhek. Dhe normal kemi edhe nga ata studiva që kur kanë orë, e kam provu një paralire dhe kur e kam gjithë vetër ma shumë të kërë të studime. Jënë të knoqën, jënë studenta të mirë, na mundohemi me maksimumin, ata mundohemi dhe onë ma të mirën për vetës, edhe shpresoj që kam e vazhdu edhe na të mirë, të në dhe ma të tjerë. Kur jemi të programi Cactus Education, në do në thonë edhe një dajemi të mirë informu me që ka jo ofroni, e kështë një përshiku së tojnë pika që kur ta me në tregu pak rreth programit, rreth punës që bëhet atë, sëpse të shfrytëzojmë këtë emision për me informu ata cilë nuk din dhe shta shumë e që besoj që nuk ka shumë. Sigurisht. Ne si shkollë profesionale jo ofrojmë aktualisht vetëm dy drejtime, të cilat janë zhvillu si web aplikacione dhe aplikacione mobile. Gjithashtu drejtimi tjetër është administru si rjetëve dhe sisteme. Kemi bo një lumëtim para se me u hapë shkolla, edhe në bazë të lumëtimit kemi gjithë që këto dy drejtime janë më të kërkuarat edhe në Europë, e po në vendin tonë. Në tregun e punës. Në treg të punës. Ne kemi gjithdo ditë kompani që na vinë trokasin edhe pysin për shambull të certifikuar për rjeta, ose të certifikuar për administrim të X sistemet, ose zhvilluës për X Android apo iOS aplikacione. Diçka që ka kemi vrejt kove të fundit edhe kemi, edhe është vërdetu që sa tash, është që në Kosovë nuk kemi problem me papunësi, po më shumë me papunësushmëri. Që nënkupton, edhe ka vend punë, sidomos kur i marim në shërtim kompani që po japin shërbime për vendet përëndimore, atëherë do të tregë ma në kështë Kosova, është e gjithë bota, ka vend punë sot dush, po nuk ka njerëz me shkacit mjaftushme për mi imbush ato punë. Qëka duhet me punu, dhe të të që me ungrit nivelli i shkastive në atë nivel që vendet përëndimore kishën me pranun një gjotë t'ilë. Po, aplikacionet kove të fundit janë pjese pandashme për të shmëri sonë, janë ato cilat në letësojnë jetën.
Sa prej studentëve që ju aktualisht është janë në vendet funës, besa i mboa një kontakt me alumnis, me të diplomuarit, me njerës cilët vetëse janë punë? Realisht më bënë gjenërata e parë, ka fillu vjetë, ata këtë vitë kam përfundu vitin e parë. Edhe vitin e dytë përfundojnë realisht studimet në fund vitit tjetër, në 2018. Dhe mira asaj është, ne më bënë, përmi 80% janë të punësum, një drejtim i kemi krejt të punësum, vison pjesën e punës praktike, një internship, po që është mundësu dhe puna me vazhdimësi në punë. Dhe pjesa tjetër janë ata që, thonë, disa që nuk kanë dosh me shudzu pushimin, mos me majtë pjesën praktike, po është një përsin që shumë e vogël. Kështu që ajo, më thonë, që mu më bënë, më thonë, mu u krenu, ose me ndi vetën shumë mirë, është kërë studentat e tonë gjenë punë edhe, më thonë, si qysh vitin e parë, që është një sukses shumë i madhë. Aqë ma shumë që papunësia, më thonë, na thëmë gjithmonë, është taj papunësia e madhe, po kena shumë diplomum, nuk po gjenë vendet punës, ndërkohë që këta me vitin e parë vështë kanë hinë punë. Bilem kena me rastin edhe disa që kanë gjithë punë online, që punojnë për vendet të jashtë, edhe një prej studentëve tonë edhe që tash është të majtë punën praktike në Zvicër, në një kompani që mirën me zhvillim softverik, edhe nuk ka që nësë problem viza, në kompania ka po vizën, e ka marë, nuk jonë këtu barjera që zakonisht në e që më është barjerë viza, është barjerë kjo, kështë që punësime nëse je i zulti nuk është problem. Po, pikrish më flasë për teknologjinë, e kam përshtypjen që krejt janë orientu te kjo fursë edhe në Kosovë, sidomos gjeneratat e reja, gjithë posunojnë të kënë drejtimet e tila, më nuk është ai shabloni viteve të kalume, ekonomik, juridik, që tani më kemi kuadrët një pas në po besoj, edhe shkenca politike gjithë së që. Administratë publike, shkenca politike. E kemi një listë të gjatë të drejtimeve shablon, po tash është mirë që po orientohen ka teknologjia. Qysh është të rast reagimi bizneseve? A keni besoj bashkëpunimin e ngushtë me ta? Po, pa tjetër. Janë bashkëpunëtor pa tjetër? Po, është normale, sepse ne bashkëpunojmë vazhdimësi me bizneset. So, apo janë të knaqë, ndërsh edhe me kuadrë që po dalin prej kaktusit? Po, ajo është e mira, sepse ata që i kanë marrë këta studenta, kanë ardhe me kërku dhe studentat të tjerë. Dhe ajo është e mira, se na i shuvim, më thonë, studenti që ka qenë atje, më thonë, është i pari dhe aje ka të regu se qka ka rritë dhe të regon me një familje nga pasqyron dhe neve. Dhe na mundohemi që me dhërti nga studenta me qenë, kushtime që ambasador, me thonë, me qenë ata që jo apin një pasqyr të mirë edhe të punës që e kam bëdhe, asoj mundit që bëdhe ata profesora me ta. Kështu që ata ka në mpushtypje të mirë dhe normal që pas ta ata ka përku dhe punëtorët dhe tjerë. Na kena rasti kur, që ma lartë se kajtë jafë, kur dhe më thonë ishte në kompani, tha, kërë më vindisa është vëruzë, më po që gjithashtë nuk kam, tha po studentat, ta është po kretë jo në vendosë për gjenderat në dytë kur të fillon, dhe sa po të fillon vind gjenderat të parë, mas ne me njerë t'i bidhe dhe këta. Kështu që nuk është problem, vetëm të ketë të ri që dojnë me punu, edhe që ma shumë që profesioni IT-së është diçka që mundon me punu e thashtë dhe majrët këtu, jashtë, tonë është diçka që jepë shërbime ti. Dhe Kosova nuk ka diçka tjetër për zhvillim ekonomik, tonë vetë mënyrë e ka duke dhe në shërbime. Dhe kjo profesion është i dediku të rato. Vetëmja fush, vetëmja se tu në bilancën pozitiv, kështu që kjo do sot shumë edhe të regon një farë sinjali ka duhet ma ti për më orientu. Êshtë mirë që po fillon më bu ma pak problem kjo pjesa e vendeve të punës që po fillon. Veç bëjnë me indjek ndërshta. Sigurisht, unë është ndërlidh për punën e drejtime të ndryshme që përmen ekonomiku, juridiku e tjera. Gjitha drejtimet janë të mirë, definitivisht. Po, se ne jemi të kyqën edhe në këshilë të një edhe të nxënësve tonë edhe të nxënësve potencial. Një gjë që i sugjerojmë nxënësve potencial është që të shikojnë se atë profesion që po e zgjedhin sa ka zbatueshmëri këtu te na ose në vendin ku mendojnë me jetu. Njëri mundet me andru edhe me u bo astronaut, po këtu te na nuk ka shumë se vëse që dhe të mundet me gjithë punë. Pak e egzageru me definitivisht, po du të them që fusha e teknologjisë definitivisht sjell mundësi për me u punësu, edhe në vendin tonë, po edhe jashtë shtetit. Po duke ndohet pak të teset pranuse edhe të bursat e shumëta cilat ju jepne. Keni ofru bursa për student edhe qështë është procedura e pranimit në shkollën të ujtë? Qëka para prakesh duhen me ditë që me u përgadit për me qenë pjesë e Cactus Education? Realisht në të studen...
kandidatët me pas përfunduar shkollën e mesme, i nështrohet një test pranues tek na, ku testi pranues përbëhet për dy pjesëve. Është test në gjuhën angleze dhe test për matematikë logjike. Pse në gjuhën angleze, nëse pyesni, është ajo sepse literatura është në gjuhën angleze. Nuk kemi ne literaturë në gjuhën shqipe, pastaj edhe normal në çfarë do profesioni, domthonë detyrimisht tash gjuha angleze është bëhet domosdoshme. Kështu që kushtojnë këto dyja për me mujtë më pranu. Matematikë, logjike, sepse duhet një farë baze me pas për me mujtë me vazhdu, aqë ma shumë në këtë profil. Dhe normal po, japim dhe bursa, japim bursat pluta, bursat të pjesëshme, ka pas dhe do të ketë vazhdimësi dhe kompani që japim bursa, thonë për kandidatet tjerë dhe për punonjësit e vetë. Kushtet në rastet kur jep kompania, normal përveç përmendjes pranues është dhe intervista dhe kompania e përzgjedh. Ndërsa tek ne, pastaj edhe ne kemi disa pjesë të tjera të dokumenteve shtesë që na vritet, një esej, jo sa aktivitete, më thonë, është një procedurë që e keni të shkruar edhe në webfaqen tonë. Edhe pastaj bëhet përzgjedhja në fund, po gjithmonë mundohemi aq më shumë kur janë studentat e mirë, edhe kur nuk i kanë mundësit, na mundohemi me gjetë një zgjidhje për me qenë, kur e ka dëshirë normal. Një investim jafti madhë që është bo për juve, në bashkëpunim edhe në bashkëpunëtor të ju, në kom pas rasin me vizitu a zyret e ju, ja, keni qenë prezentat jo, dhe ka qëroti, është mundu baka shumë a spjegu edhe funksionimin edhe gjithat rëndësin edhe kualitetin e pajisjeve që i keni mrenda, shumë kabla, nuk është që më shumë dhe shumë, të cilë është funksioni se cilës prej tyne, po bukur u dukshën edhe gjithë shka duke e kompletume. Nështë ta mirë të Alba, na po e dim, paka shumë qka ofron ka këtu, si po edhe këtë pjesë nështë a këshin mirë me qaru për shikuse dhe ata që jonë t'interesu më nështë ta mirë bashkan gjithë ka këtu se në periudën vijem, ta shështë edhe ku a registrimeve dhe besoj që ta mamë kohë duhen jemi. Sigurisht, do të ato kablat e shumë të edhe serverat e gjitha ato, jënë me arsye që ato drejtime që jemë duke ofru të ofron me cilësinë e duhur. Në mënyrë që studenti me të mbaru shkollën, të mund shkoj të cila do kompani, qoftë bank, telekom, po i marrë këto matë mlaja, drejtë edhe të kompanit më të vogla, dhe tjetë i ambientuar me ato pajise që janë më të shtrejnëta. Do të të një laptop ose personal computer që është do të kompjuteri thjesht, gjithë e kemi në shtëpi, po nuk i kemi ato workstations që kanë performancën shumë më të madhe, e që kushtojnë disa fish më shtrejt, ndoshta 7-8 herë më shtrejt se këto tjerat. Ne i kemi gjithë ato pajisje, mundohemi, do të thotë, mos me u fokusu shumë në teknologji edhe në objekt, edhe pse i kemi gjithë ato cilësis më të mirë, kur flasim për shkollën, duke anu tek plan programi edhe ligjërusit. Po, me që nëse jemi duke folë për teknologji, gjitha ajo teknologji është e fundit, ne si të licensuar nga prodhusit e teknologji si Microsoft, Cisco, Oracle e tjerë, ne i ndjekim trendet e fundit të teknologjive e tyre. Do tëtë ata sa po të nxjerrin një teknologji të re, ne jemi të para që e marim si partner i rregullt të tyre. Edhe rrjedhimisht edhe pjesën hardwareike, do thotë të pajisjeve e përditësojmë që me u përshtat me atë plan program që duhet të ofrohet. No, jemi pak e të flasëm për pjesën tjetër, për ligjërus. Ligjërus janë vendor, janë të huj, i cilit kaliber janë? Ligjërus janë diçka që jemi shumë krenar me ta, janë kolegët të cilët përveç që ligjerojnë të këne, ata kanë edhe një pun tjetër që mirët me konkretisht me atë se qëfar ligjerojnë të këne. Këtë kusht të kemi pas ne para se ti menim si ligjerus, për arsye se sidomos në fushën e teknologjisë, gjërat ndrojnë shumë shpejt. Do të thotë një teknologji e para 3 viteve sot mund të mos përdorët fare ose të përdorët shumë më pak se si që është përdorët atëhere. E të mos flasim gjithë pas luftës që do të thotë mund të ketë ndoshta ligjërus që e ka kriju një prezentim edhe e jep para nxënësve vetëm atë prezentim tashe shumë vite. Këtë do të thotë e kemi evitu ne duke i marë ligjërus jo të tilë, po ligjërus të cilët e zbatojnë konkretisht në punën ditore të tyre. Prej tyre, atër nëzënësit kanë qëka të mësojnë, definitivisht.
Po, këtë jemi të pjesa e programit, diçka shumë e rëndësishme dhe literaturës që ofrohet edhe gjithçka. Kush për kujdeset, janë i gjerus, të mbashkëpunim me juve, me ekspert, që që keni mendu këtë pjesë që me bu ndoshta plan programin ma praktik edhe ma të kapshëm edhe çka po kërkohet edhe në tregun e punës? Ne, fatmirësisht, më thonë, para se më kryu Cactus Education, ne kemi qenë, për kemi qenë pjesë e Cactus i departament, jemi marrë me trajnime të vendorëve të ndryshme, trajnime profesionale shumë vite. Edhe kena partneritet, si që përmendi dhe kolegu, me Microsoft, me Cisco, Oracle dhe të tjerë, ne kemi qasin në kurikulat e tëmve. Dhe që nuk është dash me shpikti që ka të rej, që që normal ti i kemi marrë ato, i kemi adaptu në për neve dhe kemi literaturat, në thonë kemi qasit online në kurikulat të ndryshme, nuk i kam problem studentat të i kanë një zirën e vetë krejt, dhe hynë dhe i ledzojnë. Që e mira asaj është që ne i kemi marrë ato, i kemi përshtat, dhe tjetra është që ne vazhdimësi i bojmë, i azhërojmë ato kurikulat, në gjithmonë verzionet e ri, adori, nuk presim mas 5 vjetë, po del verzion e ri, me njerë bojmë updatin dhe nxjerrim, thonë studentat mësojnë me të fundit. Edhe ato që i kisha ceke, që i kisha lidhë me pjesën e pajisëve që i përmende, është që tek na studentat gjatë pjesës kërë mësojmë, gjatë orës, më thonë, lëndës që e mojnë, lëndëa më bëtë shumë duke u bazu dhe në ushtrinë dhe në projektit. Që që detyrimisht pajisit jonë të nevojshme, sepse ata, më thonë, nuk është vetëm që i ka me dëgju ligjërata. Na nuk shkojmë ma të stilin klasik, dëgju ligjërata, hem provim final, po shkojmë gjithmonë ma ata që ata dun me lezu dhe në shpe, gjatë kohë si vinë aty bojnë ushtrime, bojnë projekte përbashta, projekte të veçanta, dhe në fund, ka lanë që ka provimin final, ka lanë që bazot vetëm në punën që i ka përfundu po. Që që detyrimisht studentat të najmë detyru ma është me përcjell, se mungun dy avë shkoj projekti, më thonë e kam shtirë më kryq. Që që këtur nuk ju mungoj, normal bashkëpunime është me profesorat, me neve, profesore është profesionist, dhe të tila andës që i thonjë, që që në atë njërë dhe më ndohemi realizumë. Gjithashtu e kemi edhe një sistem shumë fleksibil të rekomandimeve që i marim prej nëzënëse edhe ligjerusve. Dhe thotë, në bazë gjdo ore ata kanë mundësin që me i dhonë sugjerimit e tyre mbi përmbajtjen e lëndës ligjerusin, mbi ambientin, mbi shkollën, administratën e shkollës e gjitha. Edhe kemi një sistem shumë, si gjithë se ka fleksibil të trajtimit të këture sugjerimeve. Dua të cekë gjithashtu që një mbështetje shumë të mire kemi edhe prej institucioneve të vendit. Në këtë rast është autoriteti kombëtari i kualiteteve, autoriteti i cili nga ka akreditu neve si shkollë profesionale. Ata nga ka ndonë mundësin e një fleksibiliteti shumë të lirë mbi zbatimin e ndryshimeve dhe përshtatjes së lëndëve se qka tregu i punës kërkon. Edhe nëse për një moment vreje që në treg është fut një teknologji e re në përdorim në mos të caktuar, atër ne kemi atë mundësi që ta trajtojmë, ta shqyrtojmë edhe ta fusim me njerë si lënd, edhe autoriteti në këtë ras për në mbështet jashtë zakonisht shumë. Gjatë kretë kohës po flasim për studentat e ju që shënë të sukseshëm, janë shumë kompani, përkrojnë prej kompanive, po të regëm një sopër studentave t'ju i kanë gjithë punë Cactus në institutin. Në kërë, më të da të regoj pak historinë, se pytja ke shumë e cilume. Kërë nga fillume, kërë është bo, më thonë, kompania Cactus Education, dhe është bo shkolla, shumica ka thonë, oke, këta përbën shkollën, për mi marë kretë për veti. Ska qenë kjo, më thonë, në ideja për mi marë kretë për veti. Po, në Cactus Education, në Cactus Post, janë diko në 4 për tëve që punojnë, nuk jam krejt, sepse normal nuk është ideja veç mërë punëtor nëse në ka punëtor. Pas të ishtë doshë në bodhe një kompani të rëmë. Po, janë në 10 në Cactus, kështë që alon nuk pojëqojmë. Edhe nuk kena doshë, mja kryu tjerëva të idejnë që i kemi bo, për mi bo studentat, për mi marë për veti. Kështë që edhe i kena i këshu masoj që ju, se kjo më fillem gjithë kanë mendua ato që okej, hapën për mi bo për veti. Jo, më thonë, najna mundua që mi ofru të tjerve dhe normal edhe studenta ato është ata dhe që zgjedhin, ka studenta që s'kan dosh, kanë shku në disa intervista, jo ka thonë s'pudu këtu, po që kjo që më ofruj, ma shumë po më përqenë se po më përshtatë në është takë, që ajo dhe më varet. Edhe kena prej atyre profesorave që i kanë zgjedh, që kjo i mirë për e marë të kompania jem, edhe rraset e tila kanë qenë. Po, kësha dash më ndalë pak edhe të ju dy, po flasim për gjithë punën që e bënë, në gjithë punën që e bënë Cactusi, po ju sa knaqen e të e bënë i punë t'ilë, në për kompani dje që se cila e ka atë monotonin e vetë, nga njerë edhe pjesën atraktive, po me punu me student,
nuk e kisha menduar asnjëherë që o punë monotone, se gjithmonë del diçka ndryshe. Nëse e si këtu mbrapa e kështë zhjetë pra punën e njëjtë, kështë ashtë në mendojnë prej dëve? Unë, realisht, nëse këtëm edhe prej kohës mbrapa, një kohën kom punu dhe si të sisku instruktore dhe kom qenë ligjëruse. Ta shi më thonë, është në pozitën tjetër, prapë është ideja me student. Dhe të ndritën është knatësi shumë e madhe, kur ti punon me ta dhe në fund e shef rezultatin. Është dyqysh, më thonë, ndjesh si pjesë të familjes, më thonë mundosh për ta dhe kur shef që me të vërtet këta trit mërin, po zhvillon dhe ti po jep për ta, thonë është ndjesh jashtë zakonisht mirë. Edhe nësi isha këtim prapa prapë njëtë më punë e kësha, më pa dyshem sepse e bëjmë e knaci, më thonë është diçka që më plen, është ambienti, normal është stafi, edhe ajo pjesa tjetër që duhet më bashkan gjithë për me përqen një punë e mirë, po është edhe ajo rezultati që shive, më thonë është diçka dhe humane pa konën tjetër. Para sa më përgjigj, më falë lutem, a është ma lirë më qenë drejtoreshë operacione vali gjëruse? Se a kështë punë mu me studenta? Tem drejten, edhe pse nuk kom punë direkt me studenta, ka njerë të ngellet një farë... Ajo po, më dhënë e kom prapë zakon që shumë shkoj pak të në gjatë ditës rri pak me studentat, i pësë që shpo i shkon, a ka ndi qka nevoja jo, të dyat e kanë ato sfide neve, të shumë atë jeshtë ligjërus, normal gjithë tanë kohën dush, mu përgadit me shiku që janë qëra që në trendet, qka po botë, mësë po bëjt i qka mu mundu me dhënë matë mirë në krejtë, të kjo anë atjetër edhe kjo i ko ato problematikat e veta, dyat po normal, tuk e shku që tash, me mosh, me karierë, mundohë gjithmonë më zhvillu, po edhe pjesë mungon. Kështu që me thonë drejtë, pjesa e ligjërimet mungon. Po, është pjesë e mirë. Paj. Ska problem. Pajtona shumë me Vilanin që dhe thëtë është knatësi kur eshe dhe të rezultatin e në zanësve. Unë për veti kom qef me përgadit në kuzhinë, edhe zakonisht punën e krasoj me kur del një gjellë e mirë, ose diçka që ke bo, që shknaqësh. Që që ashtu e kemi edhe na, për mjau të regu pak ndjenë. Që ashtu që, është vërtet knatësi, ne normali kemi edhe anën e administratës burime njerëzore, tjera, tjera, budgetit, ta është gjitha ato, po në momentin që mas nej, kjo që është anën në zënzve dhe rezultati tyre dhe harohon këto tjera. Po du me pyt, prej vitit kalum, edhe këto veqe i kene pa, e ca ka që ka qenë viti i par, a kene pa rritje të interesimit për me apliku edhe pësa Alon nuk ka përfundu, po besoj e ja fati? Dukshëm, ka rritje dukshëm, ne vjetë të tëtë me një korrik, bom hapjen solemne, dhe tëtë që qysh atërë të fillu me tregu për shkollën, edhe ishte kosh shumë e shkurt, sa që do të të nëzënësit e Kosovës të amarin vesh për shkollën tonë, edhe pëse në fund rezultoj me përmbushin e qëllimit sa e kemi pasë për vjetë, si vjetë ka dukshëm interesim matë madhë, sepse ka pasë edhe efektin e nëzënësit aktual, që do të trekojnë edhe ka shumë që vinë edhe thonjë unë jëmë shok me X ose Y nëzënës që është e ju edhe po du më registru. Nëse puna me shtosh edhe tjetra, nëse puna me cek në ena shkolla e parë profesionale në drejtim në teknologjis, ka qenë dhe një shkoll tjetër, për një drejtim tjetër, dhe të na ka qenë pak, si të mos të këprend, ka qenë pak barierë me që fmit një shkoll profesionale, dhe përse shkolle nalë profesionale, dhe akoma është ajo tabuja egziston, dhe gjithmonë kena të shkojmë duhet me valë diplomën. Edhe gjenerata e parë, edhe viti parë ka qenë me të vërtet ma i fështirë, sepse o dash me bollat pjesën e shpjegimit pëse duhet në shkollë profesionale, pëse e armja është këtej, nuk pak edhe mi vedisu edhe në atë aspektin edhe populatën që po, janë këtë senet, po, mi eduku në atë njërë që janë shkollat profesionale dhe hajde të funksionohem si që funksionohem edhe qëto është të tjetër evropian, jo krejt dume me qenë akademik, sepse realisht në Kosovina mbushme akademik. Në vajnë e tira nëse shumë i përsinja ma e madhë janë që dalim për shkollave profesionale,
Mu më vjen mirë se që tash kam fillu dhe më hap shkolla tjera profesionale në drejtimet e tjera dhe në fushën e njëjtë. Dhe shifët, më thonë, nga kjo dhe shifët që po, porritet interesimi dhe porritet vetësimi asoj rëndësia e shkollave profesionale. Diçka tjetë që ka ofron Kaktusi, ta jep një ndjenjë të mirë që tregon që në mosha nuk ka rëndësi, nuk është vonë asnjëherë me studiu edhe me mësu diçka të re. Me sa kam pas informata, nuk keni limit moshe për studentat e juaj edhe këto variojnë. Kena studenta të ndryshëm, kena studenta dhe marë thashtë që kanë dojë për gjimnazi, studenta që ka përfundu, studenta dhe mbi 38, më thonë, kena 44 studenta të ndryshëm, cilët edhe është mirë kryshe dhe që kalen krejt mirë me zveti, trajtojnë njëjtë, sepse ata vinë me të njëjtën qëllim për me mësu, kështu që asë njërë nuk është vonë për me vazhdu. Edhe ata që e jo ndoshta moshës matë, jo, mas përfundimit të gjimnazisë, s'po di që me i qujtë, nuk është që përshamu, nuk është që përshamu, ata në ndoshta e në marrë me teknologi, po përshka që trendet e cinë shpejt. Edhe për mu me vazhdu me edukimin e teknologi, kanë vendosë marrë dhe me vazhdu me shkollet. E na që si mi marrë asë një herë me këtë fush, tarë po flasë për vete, Alba, edhe të njëjtë jemi, na përshamu në Alba me dashtë marrë dhe në Kaktus. Jeni mas e të shtarë. Muj me pas në abim që dojë. Muj me matematikës pa tjetë. Se gjallë në abishtë se kalohim. Jo, vre ta manë ndërlidhet ko, më thonë, janë edhe ato pjesë që ndërlidhen media, me teknologi, gjithë shka që ta shkonë, kështu që jo me sigur që keni sukses pa marë për asy shtesë. Dishka kalohim, dishka... Ti këshin tru vanët edhe më kisha të shtu, kështu që mos e kisha. Ja, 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 ta më puna. Nëse keni diçka tjetër më shtu, po, ka së fëllë? Po, kisha dasht më shtu që meremi, do të organizojmë eventet ndryshme përveç shkollimit, ne kemi edhe departamentin e trajnimeve, që organizojmë trajnime profesionale në fushën e teknologjisë gjithmonë, si dhe gjithashtu organizojmë paneli, diskutimi mbi teknologji të ndryshme në njërë që duhet të promovojmë një teknologji të re që do të është bo ndështë trend në botë, të silim sa më shpejt në vendin tonë. Si që është e rasti muajin e kaluar, kure kishim do të një panel diskutimi rreth teknologjisë blockchain. Do të me kishim një diskutim atër me Anitën në emision të mëngjesit. Ishte një event shumë i mirë pritëm për i krejtë Kosovës, do të ka pas shikueshmëri mëse 10.000 persona e kanë shiku live në transmitimin në internet, ka pas pjesë marrës aty e tjera tjera. Gjithë këtë bëjmë me mundimin që teknologjit, Kosova tjetë sa më ofër teknologjive treja që përbohen trend në përëndim. Shtetë model është shteti i Islandës, e cili është gjithë qka është digitalizuar. Edhe kur Islanda mundet, pëse mos me mujtë edhe Kosova. E kemi një qëllim të tilë, që tha Vildania Maherët, që të ndikojmë në vendin tonë pozitivisht saj përket teknologjisë. Nëse mundem me shtu gjithashtu, paneli diskutimit të radhës do tjetë nga mesi i shtatorit. Tema gjithashtu do tjetë shumë interesante, është tema e smart home, internet of things, do tjetë për ata që marim është pak më sakt, smart home. Pse mos ta kontrollojmë, mos t'i kontrollojmë dritat prej telefonit, ose me fjallë. Diçka këtu që është interesant, po edhe me të friksut njëtë në kosh, që e kom dëgju, kur përmendët termi Internet of Things, që është botë shumë vitet ashtë po përmendët, ka qenë një ide që më kam betë në kokë, që të ishin kam ardhë koha, kur vetë frigoriferi, kam e qenë një me thonë një element i menqër, përshamë nëse ti e konsumon një produkt të mjaftë shumë, bezojmë, pa dosh me bu reklamë Coca-Cola-në, që e pim krejt, besoj. Zë ka nevoj shumë. Edhe, targjot Coca-Cola në frigorifer, për mes mjetëve tjera, lë të një ke qoftë orës, qoftë telefonit, të njoftën, frigoriferit u këtuj prej punës në shpeqët, të mungon Coca-Cola në Ljublej. E mirë, po edhe frikshme tjetën ku për mëndimin tem. Ta kontrolu jetën? Me kontrolu jetën edhe ndosha me zavetsu dhe funën e njërët edhe mendjën njëtën ku. Ski nevoj mu lodhë ma ki diqka më shikoj fratë mund gajnë. Mos po fillon më bërë shumë për tasë, mas nej. Për tasë, po tash njëri du të me umor me gjana më
të ndritura, me thonë kështu, edhe punët mekanike mi alon robotave, kompjuterave. Në kështë punë mekanike me tirnona në telefon me thonë, bli rrugës bëk, më zbaj gare. Pa tirnona. Ma ti më së polja që atë arë më nona. Në dhe frigoriferit, nuk të janë me arru. Në keni mujtë, së tash. Në keni mujtë. Jo, është shumë shambull i mirë. Diçka, do të këto produktet e frigoriferave, si Samsung, disa më të avancuara, veç i kanë këto lloj frigorifera. Po, një teknologji e tillë, një diçka e tillë mund të realizohet edhe personalisht vetë. Edhe pikërisht kjo do të jetë tema në panelin e radhës. Ne kemi njërin nga ligjëruesit ton, është Dr. Dreni Mira, i cili ka pas një prototip që veç ka funksionu si smart home qysh para, nëse zgaboj, para 5 vite, do të që shumë kush nuk ka ditë se që është smart home, ai veç e ka realizu e ka pas, do të që ka funksionu në shtëpinë e ti, ai do tjetë besoj njëri nga ligjëruesit në panel aty. Edhe frigoriferi, edhe shumë tipare tjera, si perdet, ose perdet, perdet që kanë me po perdet. Mund se është alo, një hapë më mbyllë vetë. Mu hekuroz vetë. E mu hekuroz vetë, s'kjo është është ljudna. Ja, ja, ja. Balë, që si s'pëtire me nalë të jetën. Edhe këtu tema, kemi mi diskutu nga tribuna, kemi zakon mësë milion gjonat të tila, temat të tila interesante, më na ikshu që besoj që kena me na besu prap ekskluzivitetin. Me diskutu edhe për këtë panel edhe për këtë gjarë që kemi bërë. Si. Faleminderit shumë që ishit sonte, ishte kënaqësi me intervistu edhe po uroj që kemi me u pa shumë shpesh. Që jo me mua me Anita në programin që ishte që ishte. Faleminderit shumë edhe njëherë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Sukses. A të prova me stonë? Jemi tek këndi muzika, sonë dhe me neve gjatë tërnatës, ka qenë Ardionin, nga ka shosru, minë Roma, fillimisht fa ndiri që kënë doa pako me qenë me neve sonë të. Minë Roma, fa ndiri për ju shpër në mësin që... Qysh për që kanë puna, muzika, që ka për prëdhen, a vishë ndarës ma për kënët? Fatë mirësisht, mirë është të ejtë, këtë vit e kemë posë me angazhime, po kryësisht kanë qenë në përdosma që kemi posë. E kam lansu dhe spotin, para një mujë është, edhe ka e zmjaf mirë, si me klikime, po dhe një kërësisht njerëz dy ka pëllgjy, për këto e me knaqën që po hec mirë. Pesoj që të në kohën vera ka qenë në nxeshën, do asë ma tëna nuk mungojnë, asë një, asë verës, asë dimrët në fakt. Edhe, po, sa për ki fështirë ndërshta me menagju këtë pjesën, se besoj që angazhime mjaft, bashkëpunëtorën e pas këtë mirë, ma gojë një me bajgjë më atë një muzikant shumë i mirë. A gënë përshëndetje dhe për ty? Ndrama. Nuk është letë, është një përgjësi bajgje e mollë. Në momentin që ti kontrakton një dosëm apo që farë da hengu qoftaj, është një përgjësi që ona këngëtorit, për një kërësisht edhe e pjesës të orkestrës që kanë me qenë prezent. Me e vështira është të këngëtorit, me që nga bjenë për shdo natë, edhe është pak problem dhe punë e zonit. Mu i me uftuf, ka njerë... Vetë, përzirja me vej, me mjohë, gjalla, po funksionon gjalla, po. Po, funksionon. Mund qështë katë unë. Nëse të unë e ju, nuk është i konsumë e vetë. Kështu e kam fri, qërgjë. Super. Ajo pytja e zakon shpallë, edhe pse i rinë moshë, sa vite më rështë në muzikë? Për ata që më njohën që 5 vite, e për neve të tjerëve? Për juve të tjerëve. Pra, 5 vite. Pra, si njoftëm, si njoftëm. Falim dire shumë edhe njerë që ishë të tëmë. Na prej këtu për shfridzojmë rrasën me përmbyllë emisionin e sëtëm dhe me ilion shikus në tingujt e muzikës sonde. Falim dire shumë që ishë të dhe sonde me tribuna që anë dhe me natën tribuna. Edhe me falindrojnë njerë sponsorit për fund, ata që më mundësojnë gjithë donatë me qenë programi qyshërt natën tribun, kemi bonsai, që më nasilë koktele gjithë donatë,
këtë herë pjesën e parë, nësë kemi mbri këtë javë me ishë ju, po ishë jojnë pas emisionit. Po ashtu kemi Margona Music Center, solo studio për këtë ambient të këndshëm, Insomnia dhe Fruta Vit, edhe përfaqësuesit e pikados në Kosovë American Sports Bar. Prej me edhe prej Anitas, matër e mirë dhe miru takofshëm nesër në kohën e njajtë dhe në bendin e njajtë. Po e lojmë në shoqëri të muzikës. Ti ndrojmë. Që fike shpirtin tim I ke më len piklim Greqa pata ty ti dhash Rinin ti me ndorë talash Si një ndër nagim Ti gjithmon më je piklim Ti më ishe më mira Kur për ty s'mu fik dëshira Vërshdo natun të kujtoj Me lotësini mjen kujtoj Ishe ti që kur s'të haroj Rej se i kenda shuri Po lotojnë da syte mi Lotim ku jeti Vërshdo natun të kujtoj Me lotësini mjen kujtoj Ishe ti që s'të haroj Prej se i kënda shuri, po lotojnë të syte mi, lotin ku jeti. Ti që fike shpirtin ti, I ke më len piklim Krejt që pata ty ti dhash Rinin ti me ndorë talash Si një ndër në magim Ti gjithmon më je piklim Oh ti më ishe më mira Kur për ty s'mu fik dëshira Vërshdo natun të kujtoj, me lotësi dhe mje kujtoj, ishe ti që kur së haroj. Vrej se i kënda shuri, po lotojnë të syte mi, lotin ku jeti. E, hajtë gjallë, bravo! Që shkur zemra në qan Lëtimi mjen s'po më mban A ka zemër që më thon t'fall Dhimjen me manda Po t'boj me t'ma din zot Veç me ty jam i plot A e din sa djej më ka Dhimjen me manda Jam mërzit, po mdes me fam Jam dorzu, s'po mund dhe mam Në dy gjuj të kisha ram Për fajin që t'kam ba Jam mërzit, po mdes me fam O jam dorzu, s'po mund dhe mam
në dy zhuj të kisha rad për fajin që ta mba. Jam mërzit, po mdes me të pam. Jam dorzuz, po munde mam. Në dy gjuj të kisha ra për fajin që të kam ba. Jam mërzit, po mdes me të pam. O, jam dorzuz, po munde mam. Në dy gjuj të kisha ra për fajin që të këmba. Falem njerës shumë.